pse gjithë ky përkushtim dhe pse ka shumë përkushtim rëndësia arsimimit. Për dy gjëra, vëllezër. E para, shkopu i një fjale se disa komunistëve, se o gjallar në kalon në brapa, pëse për para kanë dhonë fetfa, se është haram me shku mu shkodu. Fetfajën e ati zamoni se lunë topi, se alo shkopu i qatimve bërlokve komunistëve, në alo si emirat dhe arsimimin e kemi në këtë nivel që e kemi. Me plot ndërgjegje dhe përgjëtësi flas për kushtet e mjerueshme dhe për nivelin shumë të dobët të arsimimit tonë. O vëzër, në jam bo shumë dhënës me diploma, ama shumë pak mësojnë. Diploma kemi bo plot sa dush, ama shumë pak kemi që mësojnë. Edhe këtë fakt, e ndojmë gjithë në së bashku si o gjallar, si arsimtar, si mdhënës, si profesor dhe kështu me rath. Që nivelli arsimimi që ka qenë më herët, as pak nuk është në krahasim me nivelli arsimimi të ditës së sotit, sot kemi shumë më poshtë të vlezër. O shtu numri ka humë cilësia, ka humë shpirti arsimimit. Imam Shafiun Rahimullah, kure pytën dhe i than, në trego për një arsimim të mirë fillt, nga i cilë do të ketë dobi. Kjo është komponenta e parë, në dzonësi, qëfar du të jetë në dzonësi? Si du shmu bo një dzonë studenti mirë? E para i tha, dhe kja unë më hirësun, o që ti hadun më bulgatun, o suhbet u ustadin më tullë e zemanin. Tha e para, du shme qenë me ndeprehtë, du shme qenë i koncentrum, kur të letë dikush, kur të manë një fjallë një dërës, koncentrum në gojë, në goje, mësi qonë mendë në djastë të majtë, ngojmë qka e të tonë, ngojmë qka të të mësusi, ngojmë qka të të hoxha, 5 minuta t'i kërkonë, mësi qonë mendë në djastën të majtë, por ngojmë e vëmendje, se pa në dëgju nuk mund është me mësu. Wahirësun, du është me qenë kërështarë, që zdo shtënë që nuk e din me mësu. Dhe me gjdo kusht mi a obligu vetës me mësu, vë që ti hadun dhe angazhim, mu angazhu në atë dit për të alargu i një rancën prej vetës të ndë. E pas taj tha, u e bul gatun do të tëtë mu mjaftu me atë sa ke nevoj, me hong buk atë sa dush, nuk mund do të mu bo një ndën si miri cili jam 50 vjeçë në ditë. Nuk mund do të mu bo një ndën si miri cili për ditë e për cilë modën, sepse mente ti janë të buka e janë të moda e rejtë që ka dalë. Në zonë si i mirë mjaftot ma që ka nevoj, ma që ka të obligushme, vetëm sa të mbanë shpirtin e ti, e i vjen dita ku Allahu gjitha këtë të mirë e amundëson që i mikzu. Shtash është me një front të mësimit, dhe qërimi final dhe kryesori ti, është si me arrit mësimin më të mirë, e jo si me mrit e buka ma i mirë e të tesha ma i mirë. Mos arroni këtë fakt edhe ju si babalar, se do të vim edhe tek babalar. E dyta, e pasaj ju tha, u e sohbet u stadin, tha me qëndru afër mësusit, me ndrej, me ndet afër mësusit, shumë dhënës të sena i pysin, kanë e ki kujdestar, ndoshtë edhe im emrin e kujdestarit të vetë nuk e din, kush tjep matematik nuk e din e emrin, sepse kur s'ka ndet afër mësusit të ti, që ta respekton dhe nderon atë mësus, dhe të manifeston për kujdesin dhe për kushtimin e ti dhe respektin e ti, ndaj mësusit. U atu le zemanin dhe ju tha dhe vazhdimisht du të me mësu. Jo një dit e di me mësu e me lon, por se për me qenë një sukseshëm studimet dhe mësimit e tua, du ishtë vazhdimisht me mësu. Këto janë gjasht udhërëfyesit e një studentin dhënësit të sukseshëm që dënë marit suksese. Këto gjasht pika mbaj një ment dhe shqipni dhe praktikone dhe ta shqipni rezultatin. E dyta vëzër, komponenta e dyta është baba, o ti va. Nuk është vetëm me blikë qontën e mirë, e fletorët e shtrenta, e lapsat me ablika 100 dënare dhe ukri me kaqë. Baba du të me qenë stimulusi më i fort i birit të ti dhe bijës të ti, që aji me zhvillu arsimimin e mirëfirt, dhe aji me pas ambicje të mdhaja në arsimim në edukim dhe shkollim. Kur baba i thëtë, lene birë se kusha ka pa hajrin shkollës, kjo është vrasja arsimimit dhe shkollimit.
Kur baba i thot birit, çka du shban veç mu mësëm të në shkollë, kjo është mbytje e arsimimi dhe shkollimi dhe ideali, zare ka mu bo diçka njëtën e vetë. Ajo bie jona, zare ka me qenë në të armën u dhecë dhe prise dhe bamirëse popullit të vetë. O vëzër, këtu po i thamë që sot gjithë o gjallartë ju thënë, shkojni, shkolloni, mësoni. Arsimimi kam rinë këtë dëregje. A i dini pse? Pse do të vitë komunistat që ala ciglën nga fetfaja o gjallarve të vjetër. Që ala ju djekë fetfaja o gjallarve të vjetër se e kanë ditë se që ato që janë shkollu në atë komunizm, një pjesë e madhe e tyre, në e kanë thisë gjakin me pamukë. Edhe sot e sot fatkecisht në e thithin gjakun me pamuk, që s'kam frigën e Zotit që s'njofin as din në imone, as kombe, as vatan, as kur gjo. Ata janë njerës që nuk kanë shpirt, nuk kanë din në imone, kur gjo s'di shka me thonë më tepër. Që ata njerës janë që oborët e shkollave i shiten. Që ata njerës janë që oborët e shkollave i shëndrun në shitore për me fitu biznis dhe pare. Që ata njerës janë që i renovun shkollat me materialin me të këqia, që në zonë si mësë me pasku me inë vece me ikë pjore për me shku me prisa abdes. Që ta njerës janë tiju. Që ta njerës janë që nuk kursejnë asë gjohë për me mri vetëm të pare dhe sy interesonë asë pak arsimimi e kushtin në zonë si dhe studentit, por se ata janë njerës që qëllimin final e kanë me mri të pare dhe sy interesonë asë pak arsimimi. Që ta njerës janë që indeksin e shesin me pare dhe notën e shesin me pare. Këta njerës gjakpires të gjakut të popullit të vetë që kët arsimim dhe kët nivel të arsimimit e kam rinë me gjak dhe shumë mund dhe me shumë lotë dhe me shumë fetva të ulemave dhe ogjallarve që na dhe ogjallarë që kanë qenë paranesh me vitet e tëra stimulojnë këtë popull për që me dalë dhe me mësu me marë rrugën arsimimit dhe mësimit që mu bo diçka sepse vetëm e vetëm ki popull mundet me mri diçka me arsimim dhe me shkollim. Një popull që nuk është i arsimum dhe shkollum nuk mundet asgjo me bo në jetën e vetë. Dhe këtu kritikat i drejtoj të gjithë drejtorat, dekanat e institucioneve edukative arsimore që të kenë frigën e Zotit. Nëse se kam frigën e Zotit të kenë së paku pak ndërgjegje në zemrën e tyre, sa ta me pas frigën e Zotit ndryshe kishte qenë gjendja. Jo rastisht, vëllezër, ato shkolla dhe çdo institucion edukativ arsimor duhet të ketë një barikat të madhe dhe kopsh që të ketë rahati gjatë zhvillimit të procesit edukativ arsimor në mbrendit të shkollës. E jo në oborë të shkollave me pas fabrika. E jo oborë të shkollave mu shëndru në parkingje publike që njerëzit kanë me shqit parkingin me pare. Jo borët e shkollave më ndërtu dyqane për me fitu dikus biznis. E me bolloj dhe vëzër, unë e flasë se këtu jetoj dhe ndi këtë brengën e juve. Nuk këmë intereson, hiq, se diku i djek në nërkom, në tapin një bardaku i kalon. Mund djek djallë jatë, mund djek bia jote, se nuk mundet me zhvillu procesin edukativ arsimor si duhet. Që administrata ka për obligim, libra të asiguron në zonzve tonë, e jo në fund të vitit shkojmë dhe vizitojmë shumë shkolla, ende në zonësit si kanë librat në përdur të veta, edhe ligji nuk e lejon që asmi fotokopiu ato. Hipset vrava, zipset vrava, ka të kaloja në zonës me peshe. Në shumë shkolla hajdini me mu bashkë shkojmë dhe të këshirmi, shkolla që u dheqin, asoni, seni, vlajem, vlajot. Nuk ka ujna për banjo dhe mush me ina për në ato banjo. Në shumë shkolla që kinsë janë renovu, janë shminkat, janë renovu me materialet më të këqia dhe më të poshtra që janë hini qëfare ere në kona për ato klasa. Në gjitha shkolla dhe këtë ju sfidoj. Për para e lishmi fajnë ati këti, sot fajtë, na i kemi. Edhe du gjithë me ngritë zonin nëllë për me siguru kushtet mirëfilta për me zhvillu këtë popullë që procesi edukativ arsimor si një proces i shenjë të yni fetare, kombëtare, nacionale nuk ban më kompromitu më asgjo edhe nuk ban askujt me abo hatrin dhe qefin në hesab të procesit edukativ arsimor. Duhet gjithë së bashku me ngritë fjallën dhe me këshilu njëri tjetrin në format të ndryshme. Unë këshile kam këtë mikrofon këto edhe pre këtu i të ngritë i zorin lartë edhe nuk ka vend ku ka mujtë me thonë një fjallë të mirë.
Që nuk i kom thonë dhe një kritiku ka mujtë me thonë që se kam thonë o vlezër. Ama gjithë nga bashkë duhet me qenë ketë. Ti si prind dush me shku me këshirë ku mëson djallat. Problemi on se ti si babë gajle si ki dhe se din djallat qka mëson, qka zhvillon edhe si edukohet atje. Në vëzër, e kemi këtë obligim, feje kemi para se gjithash. Para se me në obligu neve shteti me shku shkollë, feje në ka obligu. Ku e një komunista që i thamë feja shtë është në ka obligu? Që mi plëcu kushtët e nëzënzve tonë në përshkolla që ata me mësu si duhet. Ju që thëshi se duhet më shkollu, duhet me e të para, ku e një shtë është atë shkolla mi rujtë? Se shumit e që atëm ve shkolla janë ndorën e që atyre njerëzve. Që s'kam frigën e Zotit edhe që në esap të thmijës së vogël bëjmë bizniset dhe dhalavera edhe bëjmë lloj-lloj korrupsionesh dhe hilesh në dëm të procesit edukativ arsimor. Nëse ju ka mit punat e parja, hajde na hasëm në shumë jatë mi pare. Ama në procesin edukativ arsimor nuk guxojnë me na e prejkë. Dhe nuk guxojnë na me liu një fakti dhe një gjëtë tilë që me na ndodhë para syve tonë. Allahu na zotë e lusë që arsimtarve t'ju e pësabër dhe durim se se kanë letë. E di që se kanë letë. E Zotit të shpërbleje për punën e madhe që e bëjnë. Për punën e shenjë që e bëjnë. Për edukimin e fëmijëve tonë që smujna me budal hakës me asgjë. Gjithë pasurin tonë me vadon atimve që zhvillojnë procesin edukativ arsimor nuk mujna me budal hakës. Ama na vazhdimisht du të më këshilu. Se cili du të me athoj një fjallë të mirë. Vetëm e vetëm për të mirën në këti populli. Që na e dojmë dhe se kemi menen me shku dikon tjetër, këtu do të mbesemi dhe deri në fund të keqen me izën të Zotit do ta luftojmë.